Këtu ndodhem tek apartamenti 2+1 më i bukur që disponojmë për shitje në zonën e Golemit. Jemi fiks fare 250 metra nga deti, kemi këtë pamje panoramike, ndodhemi në katin e 6 të një pallati me ashensor, jo i fundit. Apartamenti disponon 90 metra në total, ka këtë balkon super të bollshëm, i cili lidhet me dhomën e ndenjes. Këtu jemi tek dhoma e ndenjes, ndërsa këtu është këndi i kuzhinës. Apartamenti është investuar së fundmi totalisht. Këtu kemi dhomën e parë gjumit, tualeti gjithashtu investuar. Kjo është dhoma e çiftit, e cila gjithashtu ka një dalje në balkon. Për të gjithë ato që po interesohen për një apartament 2+1 në këtë zonë, me këtë super pamje, çmimi është 130.000 euro. Më kontaktoni për ta parë nga afër.